Nuk ka betejë më të shenjtë se ajo për kombin. Është padyshim e vështirë, e ashpër, por një betejë e drejtë. Ndoshta nuk do të mund të ndryshoj realitetin e vështirë, por po përpiqem ndershëm dhe me drejtësi t'i bëj gjërat ndryshe. Po përpiqem të ndihmoj të pamundurit, të heshturit, të harruarit, të jem zëri njerëzve të thjeshtë, të luftoj me ta dhe për ta. Nuk ka përpjekje më të shenjtë se kjo. Po përpiqem të bashkoj, të zgjoj, të flas për lidhjen me kombin, por edhe për të sotmen e tij, sepse një komb nuk ecën përpara pa pasur themele të forta. Ndoshta sërish nuk do të arrijë asgjë, por po përpiqem. Shqipëria ka pafund njerëz të mirë, me zemër të madhe, të lodhur nga hallet, por me shpirtin plot. Dhe nëse bashkojmë forcat, ndoshta prap nuk do të arrijmë asgjë, por do të përpiqemi. Dhe kur përpiqemi të gjithë bashk, asgjë nuk është e pamundur.